Përshëndetje, unë jam Klejta Tani dhe sot leksioni i radhës është anamneza. Çfarë është anamneza? Edhe si duhet ta merrni? Anamneza është historia mjekësore e cila vjen nga greqishtja e lashtë që thot anamnezi dhe thot kujtesë. Në të vërtetë, anamneza është komunikimi me pacientin, që juve merrni informacionin mbi ankesat subjektive të pacientit dhe simptomat objektive të pacientit. Merrni informacion mbi funksionet fizike dhe mendore të pacientit për jetimin e sëmundjes dhe rrethana të tjera të cilat ndikojnë në shëndetin e pacientit. Anamneza mund të jetë e drejtë për drejtë dhe jo e drejtë për drejtë. Kur është e drejtë për drejtë, do thotë që juve merrni informacione dhe bëni pyetje drejtë për drejtë dhe komunikoni me pacientin drejtë për drejtë. Nëse kur është jo e drejtë për drejtë, në përgjithësi kjo konsiderohet të pacientit që janë të paaftë, që t'ju japin informacionin e duhur në rasti që pacienti është në gjendje komatoze ose është në gjendje shoku dhe në rasti që keni një pacient pediatrik nga i cili nuk mund të merrni informacionin e duhur dhe duhet ta merrni nga prindri i pacientit. Parimet për një anamnezë të saktë janë parimet bazike që juve duhet të keni gjithmonë kujdes para se të merrni një anamnezë. Pyetjet kryesore dhe të gjitha pyetjet duhet të jenë të sakta, të kuptueshme dhe me fjalë të thjeshta dhe popullore, që do thotë nuk mund të pyesni pacientin sa dhimbje keni në artikulacioni kubiti. Realisht duhet të pyesni sa dhimbje keni te bryli. Pyetjet duhet të jenë shumë popullore që pacienti jetë i aftë t'ju japë një përgjigje sa më të saktë. Trajtimi duhet të jetë individual, që do thotë që juve duhet të flisni drejt për drejt me pacientin dhe më e mira fare është të keni intimitet, që do thotë pacienti dhe ju të jeni në një dhomë, mos të keni familjare të përqarë ose pacientë të tjere, nëse është e mundshme gjithmonë, të keni një kohë të mjaftueshme, që do thotë të lejoni pacientit që t'ju japi përgjigjet e sakta, mos ta nxitoni pacientin kur përgjigjet dhe ju të merrni kohën e duhur. Në përgjithësi, kur pacienti juaj vjen në klinik, atëre seanca e parë është gjithmonë mirë që një gjysëmore të kaloni me anamnezën edhe me ekzaminimin e posturës më tej, ndërsa nëse jeni në spital, gjithmonë prap takimi i parë me pacientin është i mirë që të jetë 20 minuta ose çere kore vetëm pjesa e anamnezës që të merrni informacionet e duhura. Duhet t'i keni empati dhe interes personal, që do thotë që ju në moment që pacienti përgjigjet ose e pyesni ta shikoni në sy, të keni atë ndihmërinë, jo të pyesni pacientin të shikoni diku tjetër dhe mos jepni vëmendje gjatë kohës që pacienti ju flet. Gjithmonë tregoni interes personal. Dhe mjedisi duhet të jetë i përshtatshëm, që do thotë pacienti duhet të ndihet rehat, pacienti duhet të mund mos të ndihet i stresuar që t'ju përgjigje ndaj pyetjeve tuaja, se mbase disa përgjigje mund të jenë shumë personale për pacientin dhe nuk do që ta marrin vesh personat e tjerë rreth e përqarë. Kështu që e mira është që të keni një kontakt fizik edhe individual me pacientin dhe të jeni në një dhomë dhe mos të ketë shumë njerëz rreth e përqarë në dhomë. Pikat kryesore në fillim kur merrni një anamnezë dhe keni te kartela, janë të dhënat e identifikimit, emri mbi emri i pacientit, datë lindja e pacientit, numri i ID-s, vend banimi, ndonjëherë mund të shënoni dhe sigurimin shëndetësor, varet nëse pacienti është në spital ose në klinik, nëse klinika juaj punon me sigurime shëndetësore shtetërore ose edhe private, dhe data dhe koha e ekzaminimit që është shumë e rëndësishme. Kur dizenjoni një anamnezë, keni një fillim gjatë anamnezës çfarë do ndodhet dhe në fund të anamnezës. Në fillim të anamnezës gjithmonë prezantoheni ju. Kjo është pika e parë para se të filloni anamnezën. Gjithmonë duhet të jeni ju që prezantoheni kush jeni. Përshëndetje. Un jam fizioterapisti. Klejta Tani në këtë rast, sot do bëjmë anamnezën, do bëjmë ekzaminimin e përbashkët. Më pas do veproni në mënyrë shumë të respektueshme dhe miqësore. Mundoni mos të jeni tepër miqësor dhe në anën tjetër mos jeni tepër formal, kështu që pacienti mund të ketë atë afrimitetin që t'ju japi përgjigjet që juve dëshironi që t'ju japi. Kushtoni vëmendje distancës fizike, mos mundoni të jeni tepër afër me pacientin dhe mos mundoni që të jeni tepër larg me pacientin. Mundoni të paktën 1 metër larg pacientit, një, dhe e dyta të jeni të njëjtën largësi me pacientin. Që thotë, nëse pacienti është i shtrirë, mundoni dhe ju të ulni në karige. Nëse pacienti është i ulur, ullu dhe ju në karige, nëse është në këmbë, atëherë do rinë në këmbë. Gjithmonë, distanca fizike dhe lartësia është e rëndësishme që pacienti mos të ndihet inferior ndaj jush ose superior ndaj jush. Dhe në të njëjtën kohë të krijoni atë rilatën miqësore dhe profesionale. Gjithashtu përcaktoni qëllimin e intervistës, sepse ndonjëherë kur juve filloni të merrni pyetjet e pacientit dhe
dhe të bëni pyetje, ndonjëherë mund të dali jashtë kohe ose pacienti të dali jashtë teme. Mundoni gjithmonë të keni një qëllim të saktë, që të thotë nëse pacienti juaj vjen me simptoma të brylit ose të kraut, ekstremitetit sipër, mos u zgjasni shumë për një dhimbje që ka pasur para 3 viteve te këmba. Mundoni të jeni më specifik në pyetjet tuaja dhe në kohën tuaj. Gjatë anamnezës duhet, si thamë dhe në fillim, të përdorni pyetje korrekte. Pyetje të hapura, mos dilni jashtë teme, mos i bëni pyetjet shumë të tërthorta, mos mundoni domethënë që pyetja të jetë sa më e saktë dhe sa më e qartë që pacienti të përgjigjet ajo të sa më të saktë dhe sa më të qartë, sepse ndonjëherë pacienti mund të dalë totalisht jashtë teme dhe juve nuk doni që të dalë jashtë teme. Bëni vetëm një pyetje, që të merrni një përgjigje dhe mos bëni disa pyetje në të njëjtën kohë. Sepse atëherë dhe pacienti mund të ngatrohet dhe një nga përgjigjet mos ta japi kur juve keni të nevojshme. Duhet të keni përdorimin e duhur të heshtjes. Në momentin që ju bëni pyetje, prisni që pacienti të përfundoj përgjigjen e vet. Mos e ndërprisni. Ky është gabimi më i madh që bëjnë shumë mjek, fizioterapistë dhe infermier, që gjatë kohës që pacienti flet, juve ndërprisni dhe jepni ju përgjigjen për atë. Dhe pacienti i ndërpritet fjalia, i ndërpritet rjedhja logjike që ai kishte dhe ndonjëherë haron çfarë donte të thoshte. Kontakti sy me sy, mundoni që gjithmonë kur pacienti flet me ju të keni kontaktin sy me sy dhe të jepni interesin maksimal pacientit, se sa gjatë kohës që pacienti flet me ju, ju të largoheni dhe ta keni mendjen diku tjetër. Është mos respektim, kështu që mundoni të respektoni pacientin tuaj. Fjalit dhe gjua e përdorur duhet të jetë thjesht, një gjë që thamë përpara, mundoni të flisni me gjuhën popullore, mos flisni me gjuhën latine ose me fjalë të vështira anatomike, zona të cilat pacienti nuk i kupton. Gjatë ekzaminimit terapisti duhet të shkruaj. Kjo është gabimi tjetër që mund të ndodhi ndonjëherë që juve merrni informacione dhe nuk i shënoni në kartel. Mundoni të shënoni. Fati juaj i mirë është që nëse jeni në spital, gjithmonë të keni kartelen e mjekut ose të infermierit, që janë shumë të rëndësishme për ju, por gjithmonë duhet të keni kartelen e fizioterapistit, sepse ju si fizioterapist bëni dhe pyetje specifike që infermieri dhe mjeku nuk i bëjnë. Kështu që mundoni të bazoheni te kartela kryesore e infermierit dhe mjekut dhe juve të shikoni dhe gjërat e tjera që duhet të plotësoni. Në fund të anamnezës, përmblidhni çfarë është thënë, shikoni nëse diçka nuk është thënë ose keni nevojë për shtesa që janë lënë të paqarta, dhe më pas do vendosni planin e ekzaminimit dhe të terapisë. Tani gjatë anamnezës çfarë do pyesni? Pyetja e parë koncepton ose pika e parë anamnezës është sëmundja e pranishme e pacientit. Pse ka ardhur pacienti te klinika juaj? Ose pse pacienti është i hospitalizuar, kush është simptoma kryesore e pacientit, kush është shqetësimi kryesor i pacientit. Si subjektiv, si objektiv. Objektiv do thot nga aspekti anatomik, çfarë dhëm ose ku është dëmtimi, subjektiv është dhimbja që pacienti ndjen ose shqetësimi që pacienti ka. Terapia, nga aspekti i terapisë do flasim dhe më vonë, por terapia nuk bazohet vetëm në anamnezën tuaj, po anamneza është baza kryesore për të dhënë një impuls se si do vazhdoj terapia dhe si do vazhdoj ekzaminimi i mëtejshëm. Anamneza, pika e dytë është anamneza familjare. Kjo në të vërtetë si pik bëhet, ose kjo anamneza ndikon më tepër te sëmundjet kardiologjike dhe metabolike dhe merret më shumë nga mjeku dhe infermieri. Por për ju gjithashtu është e rëndësishme. Anamneza familjare, në anamneza familjare pyesni për sëmundje gjenetike. Pyesni për sëmundje të llojit metabolik si të diabeti, sëmundje kardiovaskulare, sëmundje të hipertensionit, hemofilis, tumore, psikoza e të tjera. Sëmundje që në një farë mënyrë shikoni incidencën e tyre në familje dhe ndikimin e tyre tek pacienti juaj. Informacione gjithashtu të rëndësishme në lidhje me shkakun e vdekjes të familjarëve, të cilat mund të shkaktojnë probleme në te vetë pacienti, që do thotë nëse prindrit ose gjyshrit dhe prindrit e pacientit kanë pasur vdekje nga sëmundje kardiologjike, ekziston incidenca dhe mundësia që dhe vetë pacientit ke sëmundje kardiologjike dhe mos ta di. Kështu që gjithmonë këto faktorët gjenetik lidhen me problemin ndonjëherë të vetë pacientit në këtë moment. Më pas shkoni te anamneza personale që ka disa 9 pika më tej që do t'i themi. Anamneza personale në një farë mënyrë është përmbledhja gjithë historikut aktual dhe të kaluar të pacientit. Ju gjithmonë do ta pyesni pacientin për të dhëna personale të tij, operacione të ndryshme që pacienti ka bërë,
kur i ka bërë dhe në cilat zona i ka bërë, nëse ka pas sëmundje të ndryshme, neurologjike, kardiologjike, dhe në mënyrë kronologjike do ishte akoma dhe më mirë, sepse këto mund të ndikojnë dhe në problemi që pacienti tani aktualisht ka. Rasti është, pacienti juaj ju vjen me një, një shembull, pacienti vjen me një dhimbje të supit, dhe ju merrni vesh që para disa vitesh ka bërë një operacion te brinjët. Mbase ndikon ky operacioni me dhimbjen e supit që ka aktualisht, kështu që gjithmonë duhet të pyesni sidomos për operacionet. Tek anamneza personale këto janë pyetje nën anamneza, një farë mënyrë që janë brenda anamnezës personale. E para është anamneza farmakologjike. Çfarë medikamentesh pacienti përdor aktualisht dhe ka përdorur më përpara? Arsyeja pse është sepse duhet të pyesni është sepse pacienti ndonjëherë mund të harrojë të thotë që ka hipertension ose ka probleme të zemrës, edhe ju kur e pyesni më pas pini ndonjë ilaç aktualisht, ju thotë po që pi ilaçe për tensionin. Kështu që ndonjëherë kur e pyesni për medikamente, merrni informacion për sëmundje aktuale dytësore që pacienti ka dhe ka harruar të thotë. Anamneza ginekologjike që pyetet kuptohet vetëm te femrat, këtu pyesni sa lindje femra ka pasur, nëse lindje kanë qenë natyrale ose operime cezariane, nëse ka pasur aborte, nëse ka pasur operacione të tjera ginekologjike. Pse ju intereson? Po jap një shembull, nëse pacientja juaj vjen me dhimbje shpine, dhimbje lombare, dhe ju kuptoni që para 2-3 vitesh ose 4 vitesh ose 1 vit ose para 20 vitesh pacienta ka bërë operacion cezarian, mundet që ai operimi të ketë shkaktuar dhe dhimbjen lombare që aktualisht pacientja ka. Kështu që kjo është arsyeja e lidhjes midis tyre. Anamneza sociale është anamneza e aktuale ku jeton pacienti, vend banimi, nëse jeton me njerëz të tjerë, nëse aty ku jeton ka ashensor ose nuk ka ashensor. Arsyeja. Mund të keni një pacient i cili ka bërë operim të ekstremiteteve të poshtme, endoprotezë totale të koksofemoralit, i cili duhet të përdori paterica. Nëse pacienti ju thotë që jeton në një pallat të vjetër ekzistues, i cili nuk ka ashensor dhe është në katë të tretë ose katë të katërt, do thotë që një nga terapitë tuaj kryesore si fizioterapist është të mësoni pacientit si të hipi dhe të zbresi shkallët me paterica. Është më e rëndësishme sa të mësoni pacientin thjesht të eci dhe të eci normalisht me paterica. Kështu që vend banimi dhe mënyra e jetesë së pacientit ndikon dhe në qëllimin e terapisë që do keni më pas. Anamneza sportive, keni pacientë të cilët bëjnë sporte rekreative, keni dhe pacientë të cilët janë sportist profesionist. Nëse janë sportist profesionist, kuptohet që edhe terapia ndryshon shumë terapia. Nëse keni një sportist profesionist, kuptohet që edhe terapia do jetë më intensive dhe pacienti duhet të dali në lojë më shpejt. Nëse pacienti është sportist rekreativ, por aman ai sporti ndikon shumë në pjesën e tij sociale, atëherë prapë duhet të dali në sport sa më shpejt. Kështu që dhe sporti, mbase duket të çuditshme, por shumë e rëndësishme ndonjëherë për pacientin dhe për jetesën e tij. Anamneza e punës, profesioni i pacientit, ku punon dhe në çfarë pozicioni punon. Kështu që nëse pacienti juaj është tetor i ulur në një kari ose tetor i ulur në një makinë ose ngre pesha, mund të ndikojë në problemin që ka. Dhe ju duhet të edukoni se si ose çfarë ushtrimesh të bëj ose si të qëndroj gjatë punës. Dhe abuzës që është alkoholi, droga dhe medikamente, këto janë informacione prapë që janë më të rëndësishme për mjekët dhe infermierët, sesa për ju, por do njerë është mirë që juve të keni informacion të duhur dhe për këtë gjendje. Këto janë të gjitha pikat, që dhe thotë, merë një informacionin e parë për pse pacienti, po bëjmë një rekapitulim, pse pacienti ka ardhur momentalisht, sëmundjet e pranishme, anamneza familjare, çfarë sëmundjesh të tjera kanë gjenetike në familjen e tyre, anamneza personale, çfarë operacione sëmundjes ka pasur pacienti para se të vinte këtu dhe para kësaj sëmundjes së pranishme, anamneza farmakologjike, anamneza ginekologjike për femrat, anamneza sociale, anamneza e punës, sportive dhe abuzës. Të gjitha këto janë pika që dhe informacione që juve duhet të merrni në anamnezë. Dhe në fund po e përmbledh edhe një herë, e përmblidhni çfarë është thënë. Pyetjet dhe shtesa që janë lënë të paqarta për ju dhe duhet i dini dhe vendosni pastaj një plan ekzaminimi dhe terapie. Dhe me këtë përfundon informacioni kryesor. Të gjitha këto duhet të shkruani në një kartel dhe pas anamnezës vazhdoni me vlerësimin dhe ekzaminimin e posturës
të pacientit. Ju falenderoj shumë, shihemi tek leksioni i ardhshëm.